pash më me Jozin, unë s'të flas më në shtëpi. Edhe unë po të pash më me Rozanën, nuk do të flas më me. Unë nuk e kam çift Rozanën. E, pse unë e kam çift Jozin? Nuk është single Rozana me të. Ku në prime më? Në të parin, që e pam të gjithë bashkë. Nuk e njihje fare. Tani gënjen apo s'gënjen? Jo, unë jo, e kam njohur Jozin, thjesht nuk kam reaguar. Dhe unë Ta besoj do me thënë këtë. Po duhet ta besosh. Okej. Zemra jeti. E di. Ashtë dritë dielli që shkëlqen këtë shtëpi. E unë jam shumë e lumtur që e kam gjetur në shtëpinë e Big Brother VIP. Fakti që unë mbështes kokën këtu do të thotë dashuri? Është një pëlqim. Po, më pëlqen Jozi. Më pëlqen Jozi. Thuaj gabimet ja fala, ej, thuaj se për ti kam Ti e bën, e bën qëllimisht këta, e bën qëllimisht. Oh, shqiptar, e pëlqej Jozin. Është një yll, është zemra ime. Kjo është një gjë që unë e kam vërejtur që në ditët e para kur unë e kam thënë që sapo ka hyrë në shtëpi unë kam vërejtur që Valbona i është afruar Jozit. E kam kuptuar ka një dëshirë për të qëndruar afër Jozit. Jozi. Jozi. Patjetër që po. S'ka pse me të ardhë keq fare. Bën, të bën. Bona, të lutem, kësa mra. Lutem. Edhe të doja që publiku të njohë anën e mirë të Jozit. Nuk është ky ai që njoh unë jashtë. Ka qenë në interesin e Jozit të kishte gjithmonë Valbonën afër. Jozefin Marku përjashtohet në këtë moment nga gara. Kam parë shumë shikime, shumë ledhatime këto ditë sa ka ardhë Jozi edhe deri më sot në lidhje me Valbonën. Ora, të urrej! Kjo bona, të halli ka, qa i bje kësaj? Po ti pse s'e bandej? E që bona që ato, atë flasë. Te ajo i ka sytë. Nuk i ka as te Lori, as tek unë, as te ndonjë banor tjetër. Pse s'martohesh me Valbonën? Po, kam punë po para shumë vitesh. Qa thu, more, fut kot. Jozi më thotë që Gerta do të ndaj një sekret me ty dhe dua që të ma ruash, që kishte patur një marrëdhënie me Valbonën jashtë kësaj shtëpie përpara disa kohësh. Diçka që gjithmonë. Qa thu, more? S'ja them asnjë një një. Beto, sinqerisht, se do të kallzoj. Po. Valbona duket që ka dëshirë të rilidhet me Jozin. Ke nej 8 muaj, por sa kohë përpara? Para një 2 vjeç e gjysmë. Veç mos i thuj gjë këtu. Ku do t'i them? Shiko, a është një gjë që mu më ka rënë në sy? Mirë, se ajo duket që ka afeksion për ty. Po, pra, po. Duket. Se ajo dhe të shoqëron ty dhe kur je me Olën është aty, dhe kur ke qenë me Lorën, Po. ke qenë afër. Ku je ti është edhe ajo. Po kur u ndatë si u ndatë? Me tana të zezat, keq fare. Më ke ba begja si thu gjë, a? Po se ta thot vetë ajo për atë punë. More, qa thua? Ne jemi shok, ndërkohë që unë me shokët e mi nuk ledhatohemi në atë lloj mënyre. Valbona. Këtu do jemi. Po se futin trakënsh dhe Jozin. Është një gjë që duket. Një që është kthy Jozi është afru më shumë. Kam parë diçka, e kanë mbyll. Dhe aty kanë bërë sikur nuk do t'i japin shenja. Se janë gjëra të dukshme, i shoh unë, i shikon gjithë shtëpia. Sidomos unë një herë që e kisha në provë këtë djalë. Ti do vdesësh për Jozin. Do vdes. Ti vdes për Jozin. Po, unë kam, vdes për Jozin. Vdes për Laertin. Ah, Tej për tej, pyte, pyte shumë Për tej gjëra. kur, sa thellë? Shumë Para thellë. dy vitesh? Para dy vitesh, ndoshta edhe para dy vitesh. Ë, ta pyes. Po, pyete. Pse thua para dy vitesh? Je gati? Pse thua para dy Pyes. vitesh? Fakti që doli tek Jozi tregon që asaj i djeg kjo historia. Pse më përmende dy vite me Jozin, këtë më thuaj. Ke nejt 8 muaj, por sa kohë përpara? Para, para një dy vjeç e gjysë. Ti kujton se s'di unë çka ke Dhe kam bërë qenë unë me jashtë. Jozin. Pse Më pikërisht thellë dy do të vite? thosh të shkosh mbrapa në kohë. Po pse Më dy thellë vite dhe jo ku? tre vite, ose Sepse para unë një të njoh viti? Para dy vitesh. Jo, nuk më njeh para dy vitesh. Kjo është Gerta Gixhari, është thjesht një mashtruese, manipuluese, është helm, është një gjarpër në këtë shtëpi. Pse mërzitet Laerti kur ti je afër me Jozin? Nuk e di, pyete Laerti pse mërzitet. O sepse e ndjen dhe ai. Ai të flet ti shkrije. Shkrihem. Po. Shkrihem mbas Jozit. Po. E ke shumë gabim. Sepse Ola shikon çdo natë nga një ëndër, ndoshta mbrëm më ka parë në ëndër me Jozin. E di ç'a tha Ola? Që ti ai nuk po të shikon të ty, po shikon e Valbonën. Jozin me Valbonën. Ku do e çojnë? Bën trekëndësh prapë. Rri dhe shiko. Dhe unë në një farë mënyre e, e di gjën, por dua të kuptoj edhe prej tyre se sa kanë arritur ta perceptojnë. Për shembull Lori nuk e kupton fare. Thjesht dua t'ua shtim pak ndërmend. Të tani sikur këta e kanë patur planifikuar që në fillim e janë tallur me të gjithë, e kupton? Tashi nëse futet në lojë Valbona tek Jozi, ndryshon komplet situata. Ndoshta kanë mbajtur njëri tjetrin si opsioni i fundit për të ndenjur në shtëpi, për diçka për më shumë e shëmtuar nëse është.